edhe unë jëmë rritë me prindom, edhe arsye pëse është një piesë shkak i devijimit tem, është Ti? Pëse, po, me prindom jëmë rritë. Edhe është një shkak pëse kjo kanë diku të unë me deviju. A i të këptu? Kështu që tash, alhamdulillah, Allah im ka uzu, edhe më nona më konë një prindë sa ma i mirë për vojzën tem, edhe një shok sa ma i mirë për keqë është një, a i të këptu? Edhe një djallë sa ma i mirë për familjen tem.